Përshëndetje, në këtë video do i prezantojmë se si mundet të punoj një mësues në portalin smip.al. Si fillim, shkoni në një kompjuterin tuaj personal dhe navigoni në një web browser, për shembull në një Google Chrome, në një Mozilla, dhe bëni search smip dhe shkoni në smip.al. Më pas, ju duhet të logoni me një username. Username që ju do merrni duhet t'i referoni i Albanias. Atëre kliko mbi linkun identifikohu ndërmjet i Albanias. Pra le të klikojmë. Më pas ajo të dërgon në i Albania dhe kërkon që ju të vendosni numrin personal dhe fjalkalimin e i Albanias. Le të vendosim të dhënat tona, pra ju do vendosin të dhënat tuaja, po vendos edhe passwordin dhe më pas do klikoj mbi butonin yr. Momentin e logimit, nëse ajo kalon me sukses, ju shfaqet e tillë pamje, por nëse nuk kalon me sukses, ritento të logosh përsëri me të njëjtën mënyrë. Më pas zgjidh rolin, pra mund të zgjidhë ose mësues ose si prind. Le t'i jap vazhdo. Kjo është faqja kryesore e snipit. Në momentin fillestar ju duhet të ndryshoni, pra të zgjidhni shkolla dhe viti shkollor. Zgjidh një opsion te pjesa e shkollës, pra selekto shkollën që ti je mësues, po përzgjedh shkollën. Dhe më pas klikoj mbi butonin ruaj. Pasi ajo ruhet me sukses, kam të drejtë që në kompjuterin tim të shkoj te pjesa e regjistrit dhe nëse dëshiroj të vendos një notë për lëndë dhe klasë të caktuar, mund të veproj në këtë mënyrë. Shkoj tek pjesa e nivelit të klasës dhe zgjedh nivelin e klasës, po zgjedh e 10-ta. Mund ta përzgjedh atë si lëndë me zgjedhje ose jo, ose mund ta lë pa çekuar fare. Dhe shkoj dhe zgjedh paralelin, po zgjedh e 10-ta B. Në të 10-tën B mund të kem vetëm një lëndë, pra te pjesa e lëndës, ose nëse jam një mësues letërsie, mund të rastisi që kam, ka 2 lëndë, pra gjua shqipe dhe letërsia. Nëse do më duhet të vendos notat e nxënësve, klikoj te pjesa e notave, dhe nëse jam në kompjuter, pra nëse jam duke bërë në kompjuter, kompjuteri, kur ne tentojmë për të vendosur notën, ajo do kërkoj që cilën notë dëshiron të vendosësh, dhe përkatësisht për çdo notë, ti do të vendosësh edhe datën e mbylljes së periudhës. Për shembull, nëse kjo është nota e periudhës së parë, ti do duhet të vendosësh kur ka mbaruar periudha e parë. Pra shkojmë te pjesa e datës, pra mund të lëvizim me konsolin majtas djathtas, pra shkojmë në një nga muajt më poshtë ose më sipër dhe selekton një notë, një datë, më fal. Pra nëse do ishte periudha e parë, në cilën periudhë është mbyllur ajo. Por nëse ti dëshiron të punosh me telefon dhe do ta keni më të thjeshtë, do veproni në këtë mënyrë. Shkoni tek emri juaj dhe selekton ndryshon të dhënat. Momenti që klikon aty, do të japin të dali opsionalitete që ti të kesh mundësi të logosh nga telefoni juaj me adresën që ti ke vendosur tek i Albania dhe me një password që ti e vendos aty. Pra ky password mund të jetë passwordi i Albanias, por mund të jetë edhe passwordi i emailit. Po klikoj ruaj. Nëse do klikoj mbi ruaj dhe dua që këtë punë ta bëj në telefon dhe dua të vendos notat, do ta kem më të thjeshtë. Jam në një telefon Android.
po klikoj në pjesën Play Store. Po zgjedh App, pra app, aplikacion, dhe po në pjesën e searchit po klikoj Smip. Po i bëj install dhe po pres kohën e instalimit të programit. Pasi kërkoj të bëj open, ajo të më kërkoj që ne të logojmë me një user account. Po vendos emailin që kisha në pjesën e Smipit, pra po vendos emailin, dhe më pas fjalkalimin që vendosa atje. Pasi vendos me sukses, më del të përzjedh rolin e saj, pra përzjedh ose mësues ose si prind, po preferoj të selektoj prind. Mësues më fal. Le të jap vazhdo. Le të klikoj shkollën dhe këtu kam klasat ku jap mësim. Përzjedh një nga klasat dhe më pas vazhdo. Përzjedh lëndët që jap në ato klasa dhe në pjesën e poshtme kam temat, notat dhe të gjithçka si kategori. Klikoj te pjesa e notave, i kam të ndara me periudha dhe për çdo nxënës në krah dhe shikoni sa e thjeshtë është që ti të punosh me telefon. Nëse ti shkon në njërin prej studentëve, pra po shkoj tek studenti, klikoj si për saj dhe klikoj mbi not dhe thjesht i jap vazhdo, ajo nuk do më kërkoj fare që në unë të vendos datë. Pra, nëse ti do të punosh në një kompjuter, ajo do kërkoj ti të vendosësh notën dhe datën, kurse telefoni kërkon vetëm të vendosësh vetëm notën dhe jo datën. Shpresoj që ta keni kuptuar. Shihemi në video radhës.